Por një gjë u a them nga kikra. Këto nuk janë zgjedhje të zakonshme. Këto janë zgjedhje të jashtëzakonshme. Pse zoti Lepe? Sepse Shqipëria po shkon dhe po përplitet në kufit e ekstremit të moshës. Nuk është shaka plakja e popullsisë. Ne nga vendi më i ri i Europës me 26 vjeç mesatarë e popullsisë në për banor dhe për Republikën tonë kemi shkuar 41 vjeç, 43. Të lutem, nga 85.000 lindje në vit, në 91-shin kemi shkuar në 23.000. Nga 38.000 çifte të reja në vit që martoheshin, ke shkuar në 18.000. Sot je në një krizë të madhe sociale dhe kjo nuk është shaka, sepse nëse pas gjithë kësaj hajduturie të madhe të 12 vjetëve, të Edi Ramës dhe bandës hajdutëve që shoqërojnë, dhe kësaj çmendurie të madhe të një opozite që ala Edi Ramës dhe 61 bashkit në tavolinë duke i dhënë 19.000 vende pune në administratën lokale, dhe parlamentin e kërpëratave që votojnë ndryshimet e kodit zgjedhor, dhe gjithçka në tavolinë si deri më sot, dhe kodin zgjedhor së fundi, të lutem, vetvrasje që po i vuren. Të lutem, situatë më të vështirë se kjo nuk ka pas Shqipëri as në 97-ën, për gjendjen e dramës sociale, psikologjike të shoqërisë, e nëse qytetarët që na dëgjojnë nuk kanë reagim as së radhës. Ndrimtar, se po i quaj veten edhe ca të tjerë ndrimtar, si Adriatiku apo të tjerë, se s'dua të javë vetëm vetes. Po edhe të tjerë që janë këtë garë, po që përfaqësojnë ata që nuk kanë qenë pjesë e Sovjetrës, e korrupsionit të Sovjetrës, i lënë dhe bëjnë se hirë dhe vazhdojnë me tifozukun e divanit për gjyshin dikur që ka qenë partizan apo bauis, dhe tavën me jetë të tyre nuk janë tavur me Adriatikun, nuk kanë lënë në balt Adriatikun, asë në nga këta tjerë, kanë lënë veten dhe e kanë dëshkuar pak thim, pse? Se 20 vjetë pashnesh t'i eshe bindur ti që nuk gudzonë më njeri, pse nuk do gudzoj? Se do thonë përfundon se a ideali atje, po përbaume me këta. Qarë do bëjmë? Do bëjmë palë me krimi dhe do vazhdojnë t'a vjetin edhe më shumë. Nëse nuk në edilni, qarë do bëni? Me që se nuk do ndjeni i talur, sigurisht se nuk keni pse ndjeni i tjo. Unë do jemë gjithmonë një qytetar model që do luftoj.